Lutja i qëndron mes qiellit dhe tokës. Kështu që nëse nuk luteni për mua, atëre as lutjet e tua nuk ngjiten për tek Allahu i Madhërisëm. Këtë hadith të bukur, të gjithë duhet ta dim. Ta shohim se ç'thot profeti i urtë zemërdrit. Duat që bëni, varu rinë në qiell, më përmendi mua, që Zotit t'i shkojnë me njëherë. Urejtja i përpin të mirat njësoj si zjari, si zjari bubulak, i cili djeg e shkrumbon drurin e thatë. Njëri unë bot e përmendin për punët e mira, e për të mirat gjithmon mendohet më arira. I miri i mirë i ikën urejtjes, se i që veten e vete di. E di se inati të mirat si zjari i bën shkrumb e hi. Po nuk besuat, nuk keni si të hyni në parajs. Jeta është e bukur, bota është e këndshme, si një ylber. Menduar ngjyra ngjyra, me qoshe, me anë, vizatuar me penel. Piktorin duam ta njohim këtë bukuri që na dhuron. Se po nuk e deshëm, ne bukurinë e parajsëm, ne nuk naftonë.